Mirëmbrëma dhe mirë se vini në Top Story. Jo më larg se dje një lajm I cili rezultoi fake, pra I rrem, ai për probleme shëndetësore dhe me gjas vdekjen e bashortes së ish-diktatorit të vendit Enver Hoxha, bllokoi thuajse rrjetet sociale me orë të tëra. Edhe gazeta serioze, jo thjesht portale, nuk I duruan dot, pra nuk I rezistuan dot tundimit të publikimit të këtij lajmi, I cili, siç u thash, më pas rezultoi I gënjeshtër. Megjithatë, ky ishte një sinjal për treguar se si e shkuara jo komuniste, po e shkuara e udheheqjes komuniste, e kupolës së saj, të ashtu quajturit blok, vazhdon të jetë sot një telenovel e cila ngjall këshëri dhe interes. Ndoshta dhe bazuar në këtë, bazuar dhe në faktin që nuk ka ende një studim serioz të themit të atij leadershipit shkuar, të asaj jetese të veçantë në mes të Tiranës, por që ishte mbuluar me mistere dhe me shumë sekrete, që ka bërë që edhe vetë element brenda bllokut ta përdorin këtë nga pikpamja e audiencës për të kaluar dhe përçuar themi konflikte, cilat vazhdojnë të jenë aktuale. Një konflikt aktual I cili tashmë është në majën e ish-kupolis dikushme në brenda vetë familjes së ish-diktatorit Enver Hoxha, pra midis dy familjeve të dy fëmijëve të tij. Në mes, sigurisht është padyshim e veja e Enver Hoxhës. Unë kam thirrur sot në studio një panel gazetarësh të angazhuar edhe konkretisht me këtë çështje, e nis nga Aristir Lumnezi, zëvendës kryetar I gazetës Panorama, I cili ka realizuar dhe intervistën apo jo me zonën Liliana Hoxha, dhe gjithashtu keni administruar dhe materialin që është botuar nga bashorti I saj, pra Sokol Hoxha, po në gazetën tuaj. Kam gjithashtu Ferdinand Dervishin nga ABC News, autor dhe realizuesi dosje ABC News, pra një program investigativ që bazohet pikërisht në shkuarën apo jo, Ferdinand, dhe ju jeni fajtor po ai sa Aristiri, pasi ju keni transmetuar një dokumentar para 2 javësh për Enver Hoxhën në arkivat e CIA-s amerikane, ku me sa duhet kanë dalë dhe këto elementet e ri për sa I përket mënyrës se si është menaxhuar shëndeti I tij, pra nga mjekët dhe infermierët. Ferdinandi sot do sjellë një dëshmi nga infermieri personal I Enver Hoxhës, I cili në fakt dëshmon dhe momentet e fundit të vdekjes së tij. Kam kënaqësi të kem Alfred Pezën, gazetar I vjetër dhe I rregjur. Kam këtu Alfred, se më kujtohet një batutë jote e para pak viteve kur u hap një debat I ngjashëm se përse ne jemi kaq të fokusuar, kaq të obsesuar pra me ngjarjet e bllokut, dhe ti dhe një shpjegim komercial. Në momentin që botojmë një ngjarje të tillë në faqet e gazetave tona, tirazhi rritet më njëherë apo jo? Sepse ne me sa duket nuk shkëputemi dot nga e kaluara, jemi një popull që e jetojmë të ardhmen duke konsumuar të kaluarën. Megjithatë do flasim për këtë, nëse është faji I popullit apo faji I dikujt tjetër. Kam kënaqësi të kem Erald Kaprin në studio, me mbrëmë Erald, që është studiues, akoma jo historian, po studiues I historisë, autor I një libri shumë të mirë tashmë botuar për luftën e dytë botërore, përfshirë dhe debatin e famshëm për datën 28 dhe 29, pra datën e çrimit. Po ta nisim nga intervista jote, Aristir, mbi të cilën ne kemi përgatitur edhe 2 materiale. Përse ridoli në skenë një debat I tillë? Nxitja në fakt ishte dokumentari që kishte realizuar Ferdinandi në ABC News, ku sillte të dhëna nga shërbimi inteligjent amerikan, sipas cilit vdekja e Enver Hoxhës ishte natyrale. Kjo bëri që Liliana Hoxha, nusja e Enver Hoxhës, e djalit Sokolit, të reagonte me një reagim të shkurtër, I cili nuk mori shumë vëmendje. Unë e kontaktova, ram dakord që të intervistoj dhe ajo foli gjëre gjatë, bëri një rezume thuajse të gjithë atyre mendimeve që ajo ka hedhur në vite. Nuk ishin gjëra të reja, por ishin të koncentruara dhe që fokusoshin në një pikë që vdekja e Enver Hoxhës nuk ishte natyrale, por ishte e qëllim. Ishte e qëllimshme. Dhe për interesat tjera. Përmes mjekimit, dhe interesat ishin marrja e pushtetit nga Ramizalia, e kontrolluar nga Nexhmie Hoxhes, për interesat shërbime jugoslave të UDB-s. Okej, do të ndjekim materialin, por fillimisht do doja të bënim një lidhje të drejtë për drejtë me një vend në Tiranë, me një vilë të quajtur Tulla në Tiranë, ku mbahen dhe shumë evente të tjera, sepse aty sot e kemi zbuluar në fakt edhe me ndihmën e kolegut dashnor Kaloçi, I cili po realizon një dokumentar
për fëmijët e bllokut, pra për pasardhësit e udheheqjes, të cilët janë mblidhen në mënyrë të rregullt në Tiranë. Dhe unë kam kënaqësinë të kem në lidhje të drejt për drejt zotin Arben Theodosi, me mbroma zoti Theodosi, faleminderit që jeni me ne sonte. Mbroma. Zoti Theodosi është djali i ish-ministrit, pra të mos gaboj të energjetikës, apo jo, zotit Koço Theodosi, i cili u dënua me grupin armiqësor në vitin 1975 dhe më pas u pushkatua në maj të vitit 1977. Zoti Theodosi, na ishte kuriozitetin, cila është arsyeja pse ju fëmijët e ish drejtuesve dikurshëm, qoftë atyre të cilët themi ram pre e luftës së brendshme brenda bllokut, qoftë dhe fëmijët e atyre që ndoshta mund të kenë qenë përgjegjës, për to mblidheni bashkë në mënyrë kaq të rregullt. Pse mblidhemi bashkë? Po ne kemi pasur miqësi dhe ne nuk ka se pse mos mblidhemi bashkë. Ne nuk funksionojmë me atë formë të biografive si funksiononte ai sistem, pavarësisht se ne i përkasim edhe asaj periudhe. Ne sot jetojmë jetën dhe mblidhemi, unë për shembull sot, nuk e di, po sot më erdhi kjo kërkesë për këtë vit, unë sot kisha një parti dhe një ekspozit timen për një botim që e kam titulluar tani, dhe mu kërkua kjo intervistë dhe nuk di ç'të them, po ne mblidhemi sepse kemi qenë shumë miq dhe nuk llogarisnim shumë këto historitë biografike se çfarë ishin prindit. Ajo periudhë ju e dini më mirë, nuk është periudhë vetëm e socializmit, shumë e vjetër. Ne dim histori nga inkvizicioni, nga Tërku e Madhe, që llogarit nuk bëj fjalë për më pak se 5 breza që persekutoheshin nga një dënuar, kështu që kjo është një gjë krejt normale. Jo, Urdhëro? Jo, vazhdoni. Por sot është ndryshe. Sot ne jetojmë të paktën pretendojmë që jetojmë një periudhë demokratike të lirë dhe nuk shohim këtë se kush ka qenë babai, kush ka qenë gjyshi. Nëse mua më pëlqen një shoqëri, unë rrime atë shoqëri. Dhe unë përgjithësi kam ftuar miqtë e mi. Dhe unë këtë të sotmen kam një event, një parti me një botim timi që është i 10-ti, të titulluar tani, ku unë fokusoj një çështje që mua më intereson shumë, edhe nga pikpamja e të themi ideologjisë artit tim, që ka të bëj me kohën. Unë mendoj që ne nuk ne jetojmë, e theksoj në mënyrë enkas, ne nuk kemi jetuar, ne jetojmë të shkuar. Jo, zoti Theodosi, megjithatë, të paktën po ja shpjegoj pak arsyeën pse kam mbledhur kolegët e mi në këtë emision sot, ndërkohë që themi ju flisni për tani, po përdor, ju jeni artist dhe besojmë kuptoni, po flas dhe unë me metaforë. Pra ju bëni një ekspozitë dhe flisni për tani, ndërkohë tek njerëzit vazhdon një obsesion i madh për të shkuarën. Pikërisht pra të shkuar ku ka bërë pjesë dhe babai juaj, mënyrën se si ja ju dënua, arsyet pse, kush e spionoi, për kush po e luftonte, interesi për pushtet. Pra ndërkohë që ju vazhdoni le të themi pavarësisht vuajtjeve, pushkatimeve, burgosjeve, internimeve që dhe ju keni pësuar, ju të nditeni sikur nuk ka ndodhur asgjë. Jo, ne nuk mblidhemi sikur ka ndodhur, gjëja ka ndodhur, por ne mblidhemi për arsye se ne kemi pasur miqësi dhe me një pjesë vazhdojmë të kemi miqësi. Nuk kuptohet, jo të gjithë kanë miqësi me njëri tjetrin. Ne jemi ata që kemi miqësi. Për shembull, ka miqësi edhe midis atyre që ndoshta mund të kenë qenë bit e personave që mund të kenë persekutuar apo dënuar babain tuaj? Pa diskutim. Po si ka mund, si mund ndodhi kjo? Po sepse nuk janë fëmijët ata që kanë dënuar babain tim. Kuptoni, besoj këtë. Patjetër. Në qoftë se dikur ne vuanim nga një fenomen që i biri i, sot nuk duhet të vuajmë nga fenomeni i biri i. Jo, patjetër, po ne flasim për një vlerësim të shkuarës. Pra, juve nuk ju intereson e vërteta si mund të ndodhur, pra si ndodhi shkëlqimi dhe rënia e babait tuaj dhe kush janë fajtorët dhe autorët? Apo ju i dini këto gjëra me sinqeritetin e thjeshtë? Të kuptoj. Unë di shumë pak, sepse kam një qik me sikletë me bezdi politikën, por unë atë që di unë që nuk është që është filani apo fisteku, është një sistema i që i bëri këto gjë, për mendimin tim të paktë. është një sistem ai që bëri këtë, sepse pikërisht në atë sistem për 30 vjet i madh bëri një jetë të themi të mirë, punoi edhe sikurse edhe unë 22, dhe pastaj ndodhi ajo që ndodhi dhe nuk është se ma kishte fajin një individ mua. Ishte ai sistem që unë nuk e di se sa arrita ta kuptoj,
po di që të gjithë së bashku e kishim e djerës atë sistem. Unë kështu e mendoj, sepse unë, pavarësisht se atëre kisha privilegje, unë isha besoj se isha një person 22 vjeç, e kupton se privilegjet janë të merituara apo jo. Po unë nuk dole që ti flaknja e të them si këter këto privilegje, sepse të gjithë njerëzit e kanë një gjak, privilegje nuk mund të flakësh. Për këtë jeshtë i sigurt. Kështu që unë nuk vë ndonjë faj me gisht në atë periudhë. Unë i vëj faqë sistemit. Dhe sot në këtë sistem që jetoj, unë i kam gjithë ata që nuk më bëjnë dëm. Zotë Teodosi, besoj jeni ndjenjë të debateve, besoj ju si shtres jeni edhe më të ndjeshme kur shikoni debate që dalin në publik për historira si që shkoj fundit lidhur me a vdiqen Hoxha në rrugë natyrale apo pati themi një dorë tjetër. Ju si përjetoni këto histori dhe në bas informacioneve që keni dhe a janë historira që në fakt temi historiante mirë filt, jo ne thjesht gazetarë që ne zakonisht shkojmë pas skupit, apo politikanët që shkojmë pas përdorimit. Po mendoni që, sidomos për vitet 70, ku kemi patur disa grupe të ashtuquajtur armiqësore që nisi me atë të kulturës, të ekonomisë, të ushtrisë dhe përfundoi te Ministria e Brendshme dhe te sigurimi i shtetit. A mendoni që duhet ketë një temi studim mirëfillt historik, pra duhet që historianët merren me këtë periudhë? Pa tjetër, sepse është çështje e lidhur ka ndarje pune me profesione dhe kjo është pa tjetër që shumë e nevojshme për njerëzimin që ato zgjedhin. Por, nga pikpamja ime, unë si individ, unë jam indiferent ndaj kësaj. Mua nuk më intereson sepse nëse atë e vran apo e mua. Këto janë gjëra që janë të specialistëve dhe është shumë mirë që t'i dim. Po mua nuk më intereson dhe është, ta them sinqerisht, nuk kam asnjë emocion ndaj kësaj. Unë konsideroj atë një periudhë që ashtu ishte dhe ashtu ndodhi. Nuk e di, është një lloj që... Jo, sepse dhe kjo është temi provokimi fundit imi për sot, se e di dhe aty është ftohtë aty ku jeni ju. Ka gjithmonë një përshtypje, një lloj perceptimi që ka një lloj omertaje, pra një lloj heshtje, pra keni sigur të gjithë temi përfaqësuesit e asaj kupole ose bitet tyre kanë rënë dakord që mos të heshtin dhe të mos flasin. Shumë pak janë ata që kanë reaguar publikisht. A është ky perceptimi i drejtë? Kjo e të mos folurit, kjo është gabim. As më diskuto. Është një gjë, ne jemi kundra kësaj. Por, është fjala të dish, do flasësh për një gjë që e di dhe që e kompetent. Dhe që di, unë nuk mund të flas për gjëra që nuk e di apo me hamendje, sepse bëj gabime pastaj. Dhe historia nuk është më e vështirë dhe më delikate të themi astrofizika. Historia është pa që vështirë. Patjetër, është shkencë eksakte edhe ajo, patjetër. Mos pa diskutim. Dhe në qoftë se unë flas veresie, atëre unë bëj dëm. Pra, për aq sa di, unë kam kompetencë dhe sem. Për ato gjëra që nuk e di, nuk e di. Mendoni që ka spekulime nga këta që flasin pikërisht bazuar në këtë që thatë ju? Pra, nga këta përfaqësues që flasin, mendoni që ka spekulime për motive tjera? Unë kam mendimin që po. Megjithatë nuk më të gisht me këtë gjë, sepse mund të bëj sërish gabim. Po që spekulime pa diskutim që ka. Po ka spekulime. Spekulimet janë tashi me sasi shumë të madhe. Unë kam dëgjuar intervista ose tendenca njerëzit që kanë një lloj të themi tendencë të tipit të mitomanisë, që kujtojnë gjëra që në fakt nuk kanë ndodhur. Si gjëra që, amplifikojnë gjëra që nuk janë për të amplifikuar në të gjitha llojet e krave. Pra, është që shumë e vështirë. Unë prandaj jam larguar kësaj, nuk jam në gjendje domethënë të... Okej. Arben Theodosi, të falenderoj shumë për praninë në Top Story dhe për mendimin tuaj. Ishte pra Arben Theodosi, artist piktor dhe i biri i Koço Theodosit, pra një nga ministrat i cili u ndëshkua në vitin 1975 me ta shtuquajtur në grup armiqësor në fushën e ekonomisë apo jo, i cili më pas dhe u pushkatuar në vitin 1977. Pra e dëgjuat pikpamjen e një personi që ka qenë pra pjesë e bllokut dhe ka vuajtur për këtë arsye, përveç përfitimeve siç tha ai vet, por dhe dëgjuat mendimin e tij. Megjithatë, siç e tha ai, jo të gjithë e mendojnë njësoj. Le të ndjekim një material pikërisht bazuar në intervistën e Aristir Lumnezit që e kemi sot në studio, lidhur me debatin më të fundit. Enver Hoxhen e vran apo vdiq në rrugë natyrale. Le ta ndjekim.
Liliana Hoxha, bashkëshorte e Sokol Hoxhës, akuzon vjerën e saj, Nexhmie Hoxhën, se në bashkëpunim me Ramiz Alin dhe mjekun Yusuf Kalo, kanë eliminuar Enver Hoxhën përmes mekimit. Në një intervistë për gazetën Panorama, zonja Hoxha tregon se si në vitin 1974 Enver Hoxha është izoluar nga detyra partijake dhe shtetërore, është vendosur në një mbikëqyrje të rrept mjekësore, ndërsa të gjithë komunikimet i realizonte Nexhmie Hoxha. Sipas saj, shumë porosi, urdhra dhe vendime janë marrë në emër të Enver Hoxhës, por pa dieninë e tij. Ajo shprehet me bindje se ka qenë Yusuf Kalo, mjeku personal i Enver Hoxhës pas vitit 1974, i cili ustonte i vetëm jashtë shtetit për të blerë ilaçet e Enver Hoxhës, jashtë çdo kontrolli, ndërkohë që duhej të shoqërohej nga punonjës të shërbimit të shtetit. Enver Hoxha nuk pati vdekje natyrale, ndërsa autopsia e bërë pas vdekjes, sipas Liliana Hoxhës, ishte fiktive ose pseudo-autopsi. Qëllimi i eliminimit të Enver Hoxhës sipas Liliana Hoxhës ishte ardha në pushtet e Ramiz Alis, i cili do të mbronte interesat proslave në Shqipëri. Unë ngre këtë akuzë jo sepse Enver Hoxha ishte vjeri im, por për një çështje kombëtare, shpreh Liliana Hoxha në intervistën e saj. Ajo akuzon Nexhmie Hoxhën dhe Ramiz Alin si agent të shërbimit sekret jugoslav UDB, me të cilët ishin lidhur që gjatë periudhës së luftës. Enver Hoxha dhe Mehmet Shehu, tregon Liliana Hoxha, po përgatiteshin që në ndërhynin ushtarakisht në Kosovë në mbrojtje të shqiptarëve të Kosovës, dhe pikërisht në këtë kohë vjen dhe vrasja e Mehmet Shehut. Edhe nëse ka qenë vetë vrasje, sipas Liliana Hoxhës, ka qenë Ramizi dhe Nexhmia që e shtyn ta bëj. Ajo sjell një detaj të asaj nate dhjetori, ku sapo kishte mbaruar mbledhja e byros politike e që do të vijonte të nesërmen. Enver Hoxha i thot Ramiz Alis që Mehmeti e mori kritikën e fortë nga byroja. Prandaj nesër, me fjalën time do të falim. Këtë ja tha vetëm Ramiz Alis dhe askujt tjetër. Të nesërme në mëngjes, Mehmet Shehu gjeti vetë vrarë. Sipas Liliana Hoxhës, Nexhmie Hoxha nuk përfaqësonte vetëm veten, por fuqitë më të errta çubriloviçiane për mbi 70 vjet, që nga viti 1941 deri më sot. Sa të jetë gjallë, mbetet krye eksponenti, së paku nyje, në mos fuqi ekzekutive e agjenturës. Mbetet prova e gjallë aktivitetit agjenturor që ka uzurpuar Shqipërinë, qoftë e fundit për nga politikanët evropian që automatikisht minimalizojnë rolin e tyre. Atëherë, s'po vazhdoj me Aristirin, ta përfshim më pas debat. Erald, ti i beson këto akuzat e Liliana Hoxhës? Jo, asnjë gjë. Më duket gjysmë se teori konspirative, për shkak sepse unë besoj që Enver Hoxha realisht vdiq nga shkaqe natyrale, sepse kishte të paktën mbi 30 vjet që vuante nga diabeti dhe që nga infarkti i parë i zemrës, se derisa vdiq gati 12 vjet, po themi ishte në një gjendje të degraduar shëndetësore, ku vdekja e tij pritej pse jo edhe nga çasti në çast. Dhe kjo mund të shpjegojë edhe shumë arsye të paranojës të tij për eliminimet e shumta në mesin e viteve 70. Këto ide të tjera pasaj se u vrame Meti, se do hynin në Kosovë, këto, unë besoj se mbi të gjitha kemi të bëjmë një luftë klani brenda familjes Hoxha. Djali i madh duket që konsolidoi pushtetin, i vogli mbas ka qenë dhe më shumë ambicioz dhe nuk ja doli dot dhe duket, për shkak sepse atë që besoj unë është që Ramiz Alia ishte një mundësi për qeverisur në emrin e djalit të madh të Enver Hoxhës, edhe për shkak të krushqisë e tjera me radhë, edhe në mitin e Enver Hoxhës, në diktatin e Nexhmies sigurisht, dhe ndoshta djali i tij i vogël është priste më shumë nga pushteti, ka pas ambicie pse jo, pra unë e shoh si një çështje dhe luftë klanesh brenda familjes më të rëndësishme të regjimit. E megjithatë, Aristir, zonja Liliana Hoxha ka bërë libër, ka qenë këmbgulse në tezat e saj. Ju vetë që e keni intervistuar, realisht e keni ndjerë këtë që thotë Eraldi, apo vërtet ajo i beson realisht në këto akuza që nëse vërtetohen nga historianët, le themi, pasi që përkasin shkuara, sigurisht hapi një spirale tre në historinë e re të Shqipërisë. Ajo që bie në sy është që zonja Liliana Hoxha është konstante tek qëndrimet e saj. Domethënë që në 2002 kur ka bërë librin dhe deri më sot, ajo i qëndron kësaj linje, pra që Enver Hoxha është eliminuar për qëllime ardhin në pushtet Ramiz Alis, dhe kjo përmes Nexhmie Hoxhës. Por unë do të thoja se e prekëm dhe pak më parë nëse pse vazhdimisht vinë, domethënë, informacione apo intervista apo reagimet nga familja Hoxha apo nga ish antar të bllokut. Ka një, po ta vëmë re, pas vdekjes së Enver Hoxhës, familja Hoxha deri në vitet 90 kaloi në një lloj heshtje. Pra nuk njiheshin dhe fëmijët e Enver Hoxhës, dhe
pas 90-s pastaj kishte një pakt, themi që asgjë mos dilte nga jeta e bllokut, nga marrëdhëniet e tyre brenda familjes, por dhe brenda bllokut, përveç rasteve të familjeve që ishin dënuar, që kishin qenë ministra apo antar byroje. Rasti i Liliana Hoxhes, ne nuk e dim se sa janë të vërteta. Historianët e pandshëm duhet që ta ndajnë këtë gjë dhe sa më shumë njerëz të flasin, aq më afër të vërtetës shkojmë me një deduksion logjik. Por fakti që Liliana Hoxha flet, do të thotë që ka thyer këtë kod heshtje brenda familjes Hoxha dhe brenda jetës në blok. Kur thyet brenda familjes, pa ju thoni që ka patur një kod heshtje. Ju thoni që ka patur një kod heshtje. Për te ka pasur normal sepse midis familjeve që temi si familja Hoxha apo jo brenda familjes Hoxha që mos dali asgjë rreth jetës së Enverit apo ka patur një pakt pra që midis familjeve të cilat nuk janë dënuar, se po siç e pam për shembull edhe nga Theodosi, pra duket që kanë një tendencë për të mos të marrë, për të mos të nuk e di për të mos folur, për mos të gërvishtur plagët e shkuarës. Rasti ishte interesant, rasti i zotit Theodosi, ku ai thotë që ndihemi mirë dhe persekutorët dhe viktimat. Ndërkohë që me fëmijët jo me persekutorët, ta saksojmë, me fëmijët, pra me ata kemi qenë shok, klasë, shok fëmijërie. Dhe ata e pranojnë sot që ishin viktima apo ishin persekutorët e një sistemi i cili ishte ndërtuar i tillë dhe vazhdimisht do nxirrte grupe armiqësore për të mbajtur në pushtet një klik caktuar. Pra, unë domethënë te kjo logjik arri që fakti që flet zonja Hoxha, pa i hyrë të vërtetës, sepse askush nuk e di të vërtetën reale se cila është, fakti që ajo flet do të thotë që ajo gric dhe do të provokon të tjerët, pra pas intervistës saj u provokuan dhe Isuf Kalo dhe profesor rektor Peçi që folën për të sqaruar momentet e intervistës. Po, le ta shohim të në materialin tjetër. Bëhet fjalë pra për një nga akuzat, pra ishte që doktori personal pra i Enver Hoxhes, pikërisht rektor Peçi, u hoq me një skem caktuar për të zëvendësuar pastaj nga Isuf Kalo. Le ta ndjekim materialin bazuar sërish në një intervistë Aristir Lumnezit me profesor Peçi, në cili sjellë reagimin e tij të parë për këtë çështje. Hector Peçi, mjeku personal i Enver Hoxhes deri në vitin 1972, shprehet se historia kardiake e Enver Hoxhes nuk përbënte një rrezik të tillë që ai duhet të izolohej. Në një intervistë për gazetën Panorama, Hector Peçi shpreh se për 7 vjet ka qëndruar pranë Enver Hoxhes si mjeku i vetëm personal i tij, i kërkuar prej tij dhe më pas është zvendësuar nga Isuf Kalo. Sokol Hoxha, djali i Enver Hoxhes, ka ngritur dyshime se ka pasur një intrigë ndaj tij. Deri në vitin 1972 ka qenë Hector Peçi. Formulohet një intrigë e ulët nga mbese Ramiz Alis, e fejuar e vllait tim, që pretendon të ishte ngacmuar si femër prej doktorit. Synimi ishte të largohej Hectori dhe të sillej Isuf Kalo nga Jusni Kapo, është shprehur Sokol Hoxha. Profesor Peçi shprehet se nuk ka qenë në dieni të një intrige të tillë, por pasi është larguar nga Enver Hoxha, ka vijuar punën i pangacmuar si mjek dhe si dekan i fakultetit të mjekësisë. Peçi tregon për mënyrat e dyshimta se si Isuf Kalo, mjeku kryesor i grupit të mjekëve pranë Enver Hoxhes, edhe pse udheheqësi komunist nuk e pëlqente atë, duke e cilësuar njëri të përgëdhelur dhe megaloman. Madje dyshimet ai ngre edhe më të forta, kur kujton se diagnostikimi i gabuar i Isuf Kalos ndaj Sokol Hoxhes, duke mos arritur të dallojë një apandesit akut, për pak deshti merrte jetën djalit të Enver Hoxhes. Por edhe pas këtij gabimi, si për çuditë të gjithëve, Isuf Kalo rikthehet pranë Enver Hoxhes, duke i besuar atij shëndetin e udhëheqësit komunist. Hector Peçi tregon se sa herë shkonte jashtë shtetit për të blerë ilaçet e Enver Hoxhes, shoqërohej nga punonjës të sigurimit të shtetit, sipas një protokolli strikt. Profesor Peçi, edhe pse mbështet Liliana Hoxhën dhe bashkëshortin e saj për personalitetin e Isuf Kalos, nuk është dakord me të për akuzat se ka pasur një komplot të Nexhmie Hoxhes, Ramiz Alis dhe Isuf Kalos për të eliminuar Enver Hoxhën përmes ilaçeve. Jo, nuk hyun në atë punë. Nuk besoj të ketë ndodhur gjëra të tilla, shprehet profesor Peçi. Ai i quan probleme të brendshme të familjes për të cilat ai nuk mund të flasë. Pra, Aristir sërish shpreja nuk mund të flasë. Por është ajo pjesa e kodit që pjesa e kodit apo jo? Deri në një farë pike mund të shkojë rrëfimi, pastaj mbetet vakum për mos u ditur asnjëherë e vërteta e plot. Por unë dua të them diçka që pse votojmë, ne
gazetarët, domethënë dhe mediat kanë interes për interesin publik, që sa më shumë zëra në një histori të flasin, aq më shumë orientohet dhe publiku për të kuptuar të vërtetën atë çka ndodhur, apo jo. Kjo intervistë me Hector Peçin, mendoni ju që sqaron diçka nga akuzat e Liliana Hoxhës? Ai nuk pranon të linjën që Enver Hoxha mund të jetë helmuar, por merret në fakt me historinë e ardhjes në klinikën qendrore të udheheqjes të Yusuf Kalos, mënyrat akrobatike sipas tij të Yusuf Kalos për të ngritur në karrierë, për të qenë afër Enver Hoxhës. Ai thotë që ishte një moment kur Yusuf Kalo bëri një diagnostikim të gabuar të Djalit e Enver Hoxhës, Sokolit, për një apendisit akut, i cili rrezikoi dhe jetën, derisa u dërgua jashtë në Francë për tu. E megjithatë thotë dhe u rikthye përsëri pranë qëndroi prapë në gjirin e mjekëve të Enver Hoxhës. Në ndikimin e Nexhmie Hoxhes, pra rikthimi i tij. Peza, është kjo, a janë këto dyshimet mjaftueshme për të themi si indicie, ndoshta për të parë gjurmën dhe një komploti? Është një fjalë shumë e madhe kjo gjë, por ndi të them këtë, që në lidhje me kodin e heshtjes, ka një dinamik të interesante të kësaj gjëje, po të kemi parasysh që kush kanë qenë të parët që kanë folur, kanë qenë pikërisht bitë e atyre që janë goditur para 90-s nga regjimi. Kemi parasysh këtu Bashkim Sheun, djalin e ish-kryeministit, që është autor i disa libra dhe ka folur i pari dhe kundër babait të tij dhe shumë fort, duke e quajtur mati gati kriminal në mos gaboj. Dhe kanë qenë Gjela, kanë qenë Lubonja dhe kështu me radhë. Dhe të tjerë, të cilët në një mënyrë ose në mënyrë tjetër kanë qenë ato të parët që kanë hedhur një lloj drite, le të themi, për mënyrën se si funksiononte bloku. Dhe kam parasysh këtu një libër të Bashkim Sheut në fillim të viteve 90, ku hedh dritë edhe mbi krushqirat konkrete, me se si u bënin me njëri tjetrin e kështu me radhë, dhe kjo filloi të krijonte, le të themi, ndriçimin e parë brenda. Nga periudha e viteve 90 deri në 2000, kur ishin proceset gjyqësore për krime kundër njerëzimit, kryesisht kundër ish-udhëheqjesve të lartë komunist të asaj periudhe, këtu ka qenë pikërisht dhe heshtja totale e të gjithëve, sepse dukej si një lloj antikorpi mbrojtës ndaj asaj goditje që po i bëhej nga sistemi i ri demokratik, i cili po kërkonte të ndëshkonte, si në gjithë vendet e ish-lindjes komuniste, ato që mund konsideroheshin fajtor, pavarësisht se autorë shumë të shquar perëndimor, të cilët kanë botuar dhe libra për KGB-n e asaj periudhe, apo për regjime të tjera në Rumani, që ishin po aq despotike, po aq diktatoriale sa dhe në Shqipëri, ose tu më shumë e diku tjetër më pak, dhe anasjelltas. Kështu që gjykoj që mbas kësaj, kur u çliruan edhe nga kjo trysni dhe nga ky presion, ku secili mund priste ndarkë të shkonte policia për të arrestuar dhe të nesmen dhe përfundonin faqet e parë të gazetave tona, ma mënd me radhë që u arrestua ky, u arrestua ai etj etj, dhe sigurisht ishte kjo periudhë që rriteshin ato tirazhet e gazetave. Dhe mbas kësaj, si duket, u krijua një lloj relaksi dhe u kuptua që periudha ndëshkimore për atë periudhën komuniste përfundoi, dhe mbas kësaj kemi pasur tentativa të tjera për të hedhur dritë mbi mënyrën se si funksiononte bloku, jetën e kështu me radhë. Ne kemi bërë ciklet pafundës sierësh në revistën Klan, pothuajse në çdo numër, ju, unë, kush kanë qenë tjerë, Ferdinandi e kështu me radhë, dhe e kemi trajtuar shumë herë edhe këto lloj marrëdhëniesh, por jo deri në këtë pikë dhe jo me një ndriçim kaq të madh brenda familjeve të veçanta. Sidomos brenda familjes Hoxha, që me kaq thellësi. Pikërisht. Dhe kjo është ajo periudha pastaj ku ky lloj relaksimi ka krijuar edhe më shumë ndriçim dhe dritë brenda errësirës dhe brenda heshtjes, dhe vin pastaj edhe deri në këtë pikë ku kemi këto qëndrime. Këto mbeten për të parë, janë gjëra që historiografia me siguri do ta thotë fjalën e vet. Megjithatë do të kemi parasysh një gjë, Koli, që ciklet e historisë janë të tilla që
libri më serios për shembull për periudhën e Zogut është bërë mas 50-60 vjetësh. 50 vite. Kështu që ndoshta do dhe kone vet. Do duhet kalojnë shumë edhe shumë. Do dhe kone vet, ama është po Ferdinand? Se kam një tjetër lidhje direkte, por është mes ftohtit, prandaj dua ta bëj sa më shpejt. Duke ndërtur këtu, me fjalë, ajo që vjet të re është që ka një ndarje te familja Enver Hoxhes, me fjalë djali i vogël me nusin Lelianën, prej kohësh, domethënë akuzojnë Nexhmien, jo vetëm për vdekjen e Enver Hoxhes etj. Nuk mund të pretendojmë tani që jemi në këtë sistem për një ndarje ideologjike në këtë histori. Unë mendoj kështu. Ndarje ideologjike përdoret për të kamufluar diçka. Pra kur flasim në lart, mulojmë diçka e terma shumë të lartë, mundojmë diçka plosh. Unë besoj se duhet të ketë një ndarje materialiste diku, në qefmbetje materialiste. Okej, se do flasim për këtë se në pjesën e dytë ku besoj të kemi mundësi të edhe cilëm dëshminë e infermierit të Enver Hoxhes, ai që themi e pakur i ra infarkti në natën e 9 prillit. Po do doja të lidhesha sërish me vilën Tulla, pra në Tiranë, aty kur janë mbledhur, le ta quajmë kështu, zoti Fabian Kati do më fali për mënyrën artistike të shprehurit, por ku janë mbledhur çunat dhe gocat e ish-bllokut, ose s'paku ata që kanë shpirt, ata që kishin dhe shpirtin e artit dhe të bukurës, dhe zoti Fabian Kati ka qenë dhe vetë apo jo i dënuar zoti Kati për shkak se visheshit me rroba moderne dhe jeni liruar në amnistinë e vitit 1986, një vit pasi vdiqen Enver Hoxha apo jo? Po, në sakt. Megjithatë, zoti Kati, jemi tek kjo tema konkrete, tek debati ose tek konflikti ashpër brenda familjes Hoxha tashme që vazhdon prej disa vitesh. Realisht, ju keni pasur xhaxhain tuaj, apo jo, që ka qenë pjesë, ka qenë ministër, pjesë e bllokut, le të themi. A ishin këto gjëra, këto konflikte, a ishin diçka që ju në fakti dinit aty, edhe vetë brenda, apo njerëzit që jetonin aty, pra, se ne nga jashtë, të kupton, dukeshte diçka, dukeshte një kështjellë perfekte. Po brenda, a kishte intriga, a kishte mistera, a kishte histori dashurie të ndaluara, themi? Po, unë mendoj që kishte, pa dyshim edhe domethënë diskutimet brenda atij rrethi ekzistonin, na kupton, në forma natyrisht çik. Po që flasim për vitet 70, nuk flasim pësej për zhvillimet e më vonë. Patjetër, se vitet 70 janë dhe ato më të rënduara, le të themi, me zbulime grupesh armiqësore, me dënime, me internime, me pushkatime, pra që nisi me ndëshkimin e periudhës liberale pas festivalit 11, dhe le të themi përfundoi me Kadrias Biun dhe me Feqor Sheun. Pra ky ishte fundi dhe në mes tyre kemi dhe një ngjarje me përmasa botërore, siç ishte vetvrasja e kryeministit shqiptar. Po, që vjen, domethënë, mbas. Mbas, patjetër. Pra, duke ju referuar periudhës që unë kam qenë fëmijë në fakt, po që mbaj mend gjëra, vitit 74, 75, unë mbaj mend, domethënë, gjithë atë momentin kur Abdul Klëzi, xhaxhai im, Kiçongjela u larguan, domethënë, dhe pastaj u arrestuan. Këta, gjithë ky grup që ishte grupi e ekonomisë quaj atëre, u quajt më vonë armiqt në ekonomi, ishin, të themi, në njerëz që frekuentonin njëri tjetrin, natyrisht kishin një raport më miqësor me njëri tjetrin. Ishin një grup brenda grupit, apo jo? Po, edhe me çardiun, domethënë, kishte një frymë kritike të këta lidhur me çfarë po ndodhte në atë moment në blok. Sepse kuptohet, kishte filluar goditja në mbas festivalit 11, Fadil Pachrami, Todi Lubonja ishin dënuar, u dënua dhe grupi i ushtarakëve. Kështu që kishte një farë, të themi, një farë tensioni, edhe natyrisht brenda këtij tensioni diskutoheshin, domethënë, gjëra, çfarë po i lëvizte këto gjëra, domethënë çfarë ishte brenda motivi familjes Hoxha, brenda bllokut, pra çfarë po ndodhte brenda bllokut? Çfarë po ndodhte, kjo ishte domethënë. Dhe cilat ishin ato, themi, zërat që mbizotronin, arsyet pse?
Tani, një ishte që në atë periudhë Enver Hoxha pati një infarkt, edhe u duk sikur mund edhe të vdiste. Edhe e shoqja e tij, Nexhmie Hoxhes, do me thënë, ose dhe i vetë, nuk dihet mirë, mbasi kaloi këtë moment, pati një, si të thush, një vizion më të afërt të vdekjes ti, të themi, që erdhi. Pra e pa që nuk ishte i pavdekshëm, pra e pa që ishte njëri si gjithë tjerët, apo jo? Eksakt. Kështu që filloi të mendonte për periudhën më pas? Filloi, besoj unë që në atë moment ai ka filluar të mendoj për të konsoliduar pushtetin edhe mbas vdekjes tij, domethënë nëpërmjet vazhdimësisë asaj linje. Po pushtetin ku, me linjën brenda familjes, apo jashtë familjes? Me linjën e besnikëve brenda familjes. Themi, një prej të cilëve ishte i sugjeruar, mendoj unë, domethënë se këto nga Nexhmia që ishte Ramizalia. Pra ju thoni që Liliana Hoxha, kur flet le temi për, megjithëse ajo besoj nuk ka qenë në atë kohë në Është më vonë. Ajo është më vonë, por ama sigurisht mund të ketë biseda të dëgjuara, pra bazuar edhe tek më pas përvojat e saj. Mendoni që ajo kur flet bazohet tek këto gjëra që thoni ju? Pra pikërisht tek këto që ju thoni, pra që ju thoni i keni dëgjuar dhe ju. Pra pavarësisht nga çfarë thot Liliana Hoxha sot, ju këto janë gjëra që mund i keni dëgjuar dhe ju nga të afërmit tuaj, apo jo? Po. Shiko, unë në fakt, duke qenë se nuk jetoj këtu, nuk jam korrent të çfarë ka thënë Liliana Hoxha e këto gjërat këto kohët e fundit, por di që Liliana Hoxha ka mbajtur një pozicion, domethënë, që ka sulmuar Nexhmien. Këtë e di, po nuk kam, domethënë, detajet e çfarë ka ndodhur këto ditë apo javët e fundit. Po, natyrisht ajo ka pasur një interpretim të saj, në kupton që e ka burimin natyrisht të këto diskutime që bëheshin. Zoti Kati, unë të falenderoj shumë dhe po ju lë të ktheheni në partin e çunave të ish-bllokut. Ju falenderoj shumë për pranin sonte në Top Story. Faleminderit. Faleminderit. Ishte pra Fabian Kati, që i afërm i një tjetër ish-ministri të dënuar dhe vetë, Zoti Kati dënuar dhe i intërnuar dhe më pas dhe i burgosur. Por, cilat mund të jenë realisht motivet e kësaj përplasje që do thoja mban, megjithëse ka ndodhur para shumë vitesh, mban akoma hapur kurreshtjen e njerëzve dhe cila është dëshmia e infermierit që përjetoi momentet e fundit të jetës së Enver Hoxhës. Për këtë pas pak.